Mirë brëma, shpesoj që t'jeni mirë dhe t'i keni kryer të gjitha porosit që u kanë ngarkuar. Të lani duart shpesh, të rini brenda, të ruani higjienën dhe të kujdeseni për njëri tjetrin dhe të mësoni shumë. Për sot kemi 2 orë gjuhë shqipe, në të 2 orët do të kemi zgjedhimin e foljes në kohën e kryer të thjeshtë. Përpara se të bëjmë zgjedhimin e foljes në kohën e kryer të thjeshtë, do të rikujtojmë folje. Janë fjalë që tregojnë veprim, zgjedhohen në kohë të thjeshta që është koha e tashme, koha e pakryer që i kemi mësuar dhe kohën e kryer të thjeshtë që do ta mësojmë sot. Kujtojmë disa shembuj të foljes në kohën e tashme. Foljet në kohën e tashme kemi punoj, mësoj, lexoj dhe të njëjtat folje në kohën e pakryer do të bënin punoja, mësoja, lexoja, ndërsa në kohën që do të mësojmë sot, po këto folje do të bënin nga punoj punova, nga mësoj, mësova, nga lexoj, lexova. Do të zgjedhojmë foljen në kohën e kryer të thjeshtë për të vënë re me kujdes se çfarë mbaresash marrin ato sipas vetave. Marrin foljen punoj dhe shohim. Unë punova, mbaresa e vetës parë. Ti punove, mbaresa e vetës dytë. Ai, ajo punoi. Kujdes, këtë mbaj mend sepse mbaron gjithmonë me i. Ne punuam, ju punuat. Ata ato punuan. Shikojmë edhe njërë mbaresat. Veta e parë njëjës, va. Veta e dytë njëjës, ve. Veta e tretë njëjës, i. Veta e parë shumës, am. Veta e dytë shumës, at. Dhe veta e tretë shumës, an. Në të njëjtën mënyrë zgjedhojmë dhe foljen qëndroj. Që në kohën e kryer të thjeshtë bën qëndrova, veta e parë. Unë qëndrova, ti qëndrove. Ai ose ajo qëndroi, ne qëndruam, ju qëndruat, ata ose ato qëndruan. Në të njëjtën mënyrë zgjedhojmë edhe foljen pi, që në kohën e kryer të thjeshtë do të bën unë piva, ti pive, ai ose ajo piu, ne pima, ju pitë, ata ose ato pinë. Ju do të përsërisni shumë folje të tjera që ti zgjedhoni në kohën e kryer të thjeshtë derisa ata ta mësoni shumë mirë. Pastaj do të punojmë në libër, ushtrimin 1 dhe 2. Në ushtrimin 1 do të lidhni me shigjet sipas modelit të dhënë, vetën me fjalinë. Për shembull, unë lexova një libër me tregime. Është shembulli i parë, pastaj i dyti ti do ta lidhësh vetë. Në ushtrimin 2 do të shkruani përgjigjet e pyetjeve duke përcaktuar kohën, vetën dhe numrin e foljeve. Kush e shoqëroi Elizën në kursin e pikturës? Cila është folja? Shoqëroi. Çfarë kohe, çfarë vete dhe çfarë numri është do t'i përcaktosh në vijat që ke anash. Ushtrimin 3 do t'a bësh në fletore, po kështu do t'plotësosh edhe fletoren e punës, faqja 48 e fletores punës. Në fletore, përveç ushtrimit 3 që kishit në libër, do të zgjedhoni në të treja kohët, pra në kohën e tashme, në kohën e pakryer dhe në kohën e kryer të thjesht, dy folje, vrapoj dhe mbledh. Faleminderit, punë të